diskutohet mes banorve se çfarë do të ndodh ditën e martë. Banorët e nominuar janë Luizi, Efi, Kristi, Olta, edhe Ronaldo Sharka. Kush do të dalë nga këto 5 persona? Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sigurisht që gjithë banorët dëshirojnë me shpirt që personi që duhet të largohet nga ajo shtëpi është pa diskutim Luiz Ejlli, sepse ato e shohin si kundërshtarin e tyre kryesor. Madje ajo çfarë ka habitur fansa ditën e sotme është se një koment i Kevina Kthjellës, e cila ka thënë: "Do të pres çfarë do të ndodhë deri të martën. Nëse publiku nuk e nxjerr Luizin nga kjo shtëpi, atëherë unë do të bëj valixhet dhe do të largohem." Por a është e vërtetë? A do të largohet Kevina të martën, sepse e dim shumë mirë që Luizi nuk largohet, jo këtë të martë, po dhe shumë të martat të tjera, për shkak të mbështetjes së madhe nga e gjithë Shqiptaria. Nëse Luizi largohet, atëherë do të thotë që të gjithë do të jenë në protest kundër vendimit të produksionit, pasi ky nuk mund të jetë një vendim i tij.